إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرورنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده حبيبه ورسوله قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما إنك لعلى خلق عظيم أما بعد Të gjitha lëvdatët falendrojmë dhe të përkasim vetëm Allahu Gjeleshanahu. Vetëm Allahu e falendrojmë dhe vetëm nga Allahu ndihmë, faljen, mbështetje duhet kërkojmë. Paqja dhe mëshira Allahu të qofë mbi profetin tonë të dashur Muhammed Mustafa alayhi salam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjitha ata të cilët ndjekin dhe zbatojnë rrugën e tij deri në ditën e fundit. Allahu i madhruar në Kur'anin e Begat thotë: "Vërtet ti o Muhammed je në shkallën me të lartë të moralit." Të ndërruar besimtarë, i ndërruar xhamat i xhamisë së fshatit Çajit. Siç e dini, prej disa ditësh ndodhemi në muajin e Mevludit, në muajin në cilin ka lindë profeti i ynë i dashur Muhammed Mustafa alayhi salam, i cili është vula e pejgamberëve. Përpara se të shtjelloj hutben e kësaj xhumaje, e cila flet mbi këshillat e profetit Muhammed alayhi salam, si na udhëzon ai, do t'i bëj një përshkrim të shkurt të jetës së profetit salam si hyrje, ku dihet se në mëngjesin e ditës së hënën 12 Rabiul Awwal ka lindë profeti Muhammed alayhi salam. Me lindjen e tij u ndriçu e mbar bota. Profeti Muhammed alayhi salam, që në moshë vogël, dallohej nga fëmijët e tjerë jo vetëm nga bukuria dhe drita e fytyrës e tij, por edhe nga sjellja e tij në krahasim me fëmijët e tjerë. Kur profeti Muhammed a.s. u rrit dhe shikoj gjenin e familjes, a i filloj të japë kontribut për familjen e ti. Kështu, a i filloj jetën e tregtis. A ishë njëre e si profeti Muhammed a.s. në tregti, sa që të gjithë ishën të knaqën me te. Në atë vend ku ishte profeti Muhammed alayhis salam, në atë tregti ku ishte profeti Muhammed alayhis salam, në atë ndeje ku vend ku ishte profeti Muhammed alayhis salam, kishte kënaqësi, lumturi dhe bereqet. Ashtu ndodhej me tregtin. Ishte i pastër. Arriti të korë sukses të tregtin, sepse ai ishte i drejtë tregtin. Ishte i pastër tregtin. Përveç këtyre gjatë jetës së përditshme, ai dallohej për virtytet e larta, për devotshmërinë ndaj Allahut xhaleshanit, për bujari, drejtësi, pastërti, besnikëri, për më tepër tolerancë dhe mëshirë. Profeti Muhammed alayhis salam i kishte këto virtyte kaq larta. Arriti për shkak të këtyre virtyteve, për shkak të këtyre virtyteve të cilat gjendenin, ishin të mëshiruar të profetit Muhammed alayhis salam, i vendosin emrin edhe e quajtën atë El Emin, i besuar. Rreth moshës 25 vjeçare profeti Muhammed alayhis salam u martu. Për të treguar se muslimanët krijojnë familje edhe kujdese për të. Gjatë jetës e tij ai kalon disa sprova, sfida. E dashën, e respektuan, por kishte edhe ngatë të cilat e sulmonin. E profeti Muhammed selam tregoi edhe në rastet kur e kanë sulmuar, tregoi madhështinë e tij, të cilën ne do ta përmendim pak më vonë. Në moshën 40 vjeçare profeti Muhammed alayhis salam në shpellën Hira i vjen ajeti i parë,
i vjen shpallja hynore nga Allahu Kurani i mallëshëm. Dhe po ashtu për ta mbyllur problemin e profetit Muhammed alayhis salam, po ashtu ditën e Hane 12 Rabiul Awwal në moshën 43 vjeçare profeti Muhammed alayhis salam i ka dërzuar shpirtin e Allahut xhaleshanit.